الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله Lavdi qoft vetëm Allahut Gjelle Gjelaluhu, të cilin për e adhurojmë me merit dhe për e lavdrojmë me merit. Salavatet i qajmë selam të dashurit ton pejgamberit fundit, që nuk ka pas ti pejgamber, as nuk shpallët tjetër liber mas Kur'anit, sa do që të thojnë propagandust, se dikush qenë ka kohëve të fundit pejgamber, apo dikush thëtë se dikuj për i shpalët. Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam është khatemul anbiya i vër rusul, vula dhe fundi gjithë pejgamberve të dërguarve të Allahut. Salavatullahi rabbi alaha dhe rësullin nëbiyil kerim. Armiqësi nuk kem dhe jaskujt, përveç ndaj zullumqarëve të cilët në vend se me bo mirë në këtë tokë, ata bajnë keq, bajnë përqarje, shkatrim dhe prishje dhe djegje. E Allahu Gjelle Gjelaluhu mas mirin Kur'an ju ka thonë, wa la tufsidu fil ardi bade islahiha, më zbani keq në tokë, më zbani fesat e shkatrim, sepse Allahu ka krijuar këtë dhe dhe kërkon ndërtimin e saj. Huwallazi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Të nderuar ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ju bashk me mua e un bashk me juve. Ka dashur Allahu xhalla xjalaluhu që të jemi një gjenerat e cila mundohet për ta bartur emanetin e Allahut Gjelle Gjelalu. Prandaj këto ditë që jemi duke jetu tash, përshkojmë drejt Kurban Bajramit. Këto ditë që kemi hinë tash që 3 ditë, janë 10 ditët e fillimit Dhilhijja. Që në këto ditë është dita e Arafatit, edhe është dita e kurbanit. Prandaj, me kret ndryshimet që po kemi mrenda këtune ditve, me zgjedhjet që kaluan, me balutazhen që dhe të bajnë, me kurbanin që po na vjen, me haxhilekun që na kanë shkuar popullata jonë sa prej tyne në haxhilek, me neve që jemi këtu, me kurbanat që do të i presim, me kret këto levizjet apo me këtë dinamik të jetës tonë këtu, e lusim Allahun Gjelle Gjelalu t'i bëjmë sa më mirë. Kur është fjala të zgjedhjet, Allah ja qoftë nëse e meritojmë më të mirin, më i miri artë në pushtet. Si të bëjmë ibadet në emën të Allahut Gjelle Gjelalu, do të ne i sjellë Allahu më të mirin. Pa marë parasysh pse 36 parti politike kanë marë pjesë, në një shtetë të vogël dy grushta. Mirë po pushteti, qeverisja është gjë e ambël, për shumë arsyna që nuk duhet flasë për te, mirë po e lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, kujt i bjerë pushtetin dorë, kujt ja ka caktu Allahu Gjelle Gjelaluhu prej mbi 7 qilë. Inshallah dhe vota e qytetarve nuk ka gabue, ata që kanë gabuar le të bëjnë tobe istighfar, sa ti të keqit me ja dhonë, nuk po thomë të keqit kush ta merë, po kush ta merë le ta merë, për arsye se i ndihmojmë të keqit me votë, edhe i ndihmojmë të mirit me votë. Allahin edhe është hajrin, Allahin a ju udhëzoft qeveritarët tonë, Allahin a ju udhëzoft udhëheqësit tonë. Jemi në këto ditë o vlazen, për të cilat pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam ka thonë fjalë të madhe. E kretë qëllimi janë është, Allahu të adhurohet,
drejt njerëzimit e qeveriset. Të fitohet, të fitojmë knaqësinë Allahut. Razilaku në Allahut. Kanë ra popuj, kanë ra qeveri, kanë ra shtete, janë zhdu kur fare nuk ekzistojnë. Kanë ra sistemet ndryshme që në fillim kanë qenë të forta, e kështu më radhë, jeta vazhdonë. Kanë vdek ata për 50 viteve, kanë vdek për 100 viteve, vdesim edhe na me ditët e ardhshme, jeta vazhdonë e dikuj. Allahu na mësoft me lënë tragun e mirë. E dikush të thotë për neve, rahmet shpirti i pastë. Inshallah ta'ala. Në një hadith që transmeton Ibn Umeri, thot Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, ma min ejamin ahab ila Allah, an ju ta'abbada lahu fiha min ashri dhil hijja. Ska dit më të mira të Zotit, më të dashme, nuk ka dit më të dashme që adhurohet në ato dit, Allahu, se këto 10 ditët, që jemi na tash në to. Prandaj dash ta ti përmbledhin parathënia 10 ditët e Dhul Hijjes. Në to është Haxhilleku, në to është Arafati, në to është Kurban Bajrami, sakrifica ma e shtrejt e umetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Që mujmë me prej kurbana, mujmë me prej kurbana, mësë me met asni njeri, asni njeri, asni njeri pa hangër mish. Pse mujmë? Se këda është Allahu kemi. Pak me bo mend, prej Ramazani, derin kurban bajram, 210 dit i ke pas. 210 dit. 210 dit, ka një euro me pas qitë. Për shumë, vërtet 210 dit, gabova në matematikë, 70 dit i kemi. 2 muaj e 10 dit, da shtatë tëmë, thash 210 dit, ta përmirësoj vetë. 70 dit, 2 muaj e 10 dit, 70 dit. Për 70 dit, ka një euro me pas që dikund mësë me pi një paqet cigare, ose mësë me pas pia dit një makjato, e gëzësh tër familjen, kur të bënsh bismillah Allahu Ekber me prej kurbanë. Subhanallah, sa mrekulli. A dikush tjetër kur pret, ti nuk ke nevoj për mish. Ti e kje frisin plot mish. Mirë, për të shkën mendja, pak të shkën mendja, së ma prunë pak mish, se njeri jo është në sy i unt, i uritur, gjatë syni është i panginshëm. Thëtë së ma prunë dhe pak mish të kërbanit njësa valak filani. Thëtë kështu mendja. A ti për 70 dit, 70 euro. Se ka kurbona 80 euro, 90 euro. Ka kurbona më të lirë. Nuk ka obligim me marë dash, ose gjonë të madhe, kafshën e madhe, lopën e madhe, bikun e madhe. Edhe e prejsh kurbanin. Gëzohën kretë fëmija, vëllahi gëzohën edhe këjshia, gëzohën edhe fukaraja, gëzohën të gjithë. Prandaj këto dhe ditët shumë të mëdha i kemi. Ska po thot pejgamberi ditë më të mira se çdo 10 ditët që adhurohet Allahu xhalla xjalaluhu. Pra 10 ditët e Dhul Hijjes. Vazdon hadithi thot: Ya'dilu siyam kulli yawm. Me yajru këto ditë, me yajru bashkë me ditën e Arafatit. Dita e Arafatit i bëhet të ejtën inshallah. Bashkë me ditën e Arafatit. Çdo dit se vapi i përgjigjet me ka një vjet. Çdo dit, një dit, një vjet se vapi. E dita Arafatit, edhe një vjet i falen gjunahat që i kanë kalua. Këto nuk i kam thënë unë, por i ka thënë ai që nuk flet nga qefi dhe dëshira, por ai që i është shpallur prej Allahut, pra Muhammed Mustafaja, alehi salatu wassalam. Ja di lusiam kule jomin minha, bisiam i sene. Sa gjërësh? Një vit. Wa qiyamu kule lejletin minha, e me falë namaz natën, përveç farzeve, natën me falë namaz, këtë në dhe diteve, i përgjigjen
sikur me fal namaz natën e kadrit. Prandaj, vetit, tham, këshilloj vetin dhe juve, mundohuni që këto ditë të agjeroni, deri natën e kurbanit, pra deri për bajram, të agjeroni dhe të falni namaz, të shtoni pak ma shumë dozën e namazit. Jo të 5 vakteve, 5 vakte ajo nuk diskutohet, për 5 vakte nuk diskutojmë. 5 vakte i muslimanit të shtylla dini ti, doza e qiyamul lejl, namaz natën, e me bo dua, Allahu Gjelle Gjelalu, Allahu e shpëtoft umetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Nga kjo ponisëm, pra, nga kjo thonje e pejgamberit po filloj, fjalën e kësaj dite, pra dite gjumans, Allahu Gjelle Gjelalu hu në bëkof të gjithë neve dhe gjithë umetin këtë ditë, ya Rabbel Alamin. Në hadithin tjetër që duhe sot të ju thamë, transmeton Ahmedi, Imam Ahmed, në musnedin e ti, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiallahu anhum. Ka thonë, thot pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, katër gjona si ti kiti, katër gjera si ti kiti, inshallah, se cili i bajmë ato, kush nuk i ka, inshallah, i banë. Sikur, mi thonë dikush, nëse si kije 100 euro, do t'i bajsh për një javë, thot, po, kismet kam i banë. Katër gjona, kush nuk i ka, inshallah i bëjmë, kush i ka, inshallah i vazhdojmë deri në vdekje. Arba un, idha kun në fike, fele alejke ma fatë, kemi në dudja. Katër gjona, si ti ki e ti, ose bon gajle hiq, pëse dënjoja të shkoj. Në të shkoj e dënjoja, ti i ki katër gjerat. Pra, nëse i ki katër gjera, ose bon gajle pëse shkoj dënjoja. Dënjoja i ka shkuat njerëzve, para në seqë dhe Allahut asë njëherë. Pasuni kanë pas, palate kanë pas, qeverisje kanë ba, pushtet kanë pas, po ju ka kaluë dynjoja para në seqë dhe Allahut asë njëherë. Prandej, katër gjëna si t'i kije ti, inshallah nëse si kije i bajsh, e nëse i kije inshallah i vazhdojsh deri në vdekje, e nëse të shkon dynjoja, mësë bon gajle fare se je i lumtur. E para, si të ku hadith. A je në fjali drejt. Nëse si je në fjali drejt, banu i drejt. Gjithmonë fol drejt, edhe kur më zgabo me rën, edhe nëse on fjala për hajgare. Asë në hajgare mësë rëni, kur gjohë më skaboni me re, gjuha jote më sëpëllur kol ren. E para pra sitë ku hadith. E këto, inshallah, ma gjënësisht, du të bëjmë në të ardhmen, inshallah, u të ala, për arsye se tjetër send kemi bo gati me fol para juve. E dyta, hifdhu emane. Arush emanetin. Emanetin arush. Qoft një euro, qoft miliona euro, në aspektin material, në aspektin fetar, apo e rush emanetin e Allahut, në aspektin shëndetësor, apo e rush shëndetin, apo po helmohësh me tym, e me alkohol dhe drog, emanet, emanet, emanetin e moralit të nderit dhe të karakterit, apo të nëmuzit, apo e rush. Edhe kjo është punë shumë e madhe. Pra e para, fjallën e drejt. E dyta, mbrojtja, rujtja amanetit, rune amanetin. E treta, husnu khalika. A je i sjellshëm, a je tërbjesës. Mësë mujsh kur gjoha me botë mirë prej fjallëve, bile mësë reago keqë, shujë, mshile gojën. E kam dëgjuë një fjallë kineze, po jo prej këtyne gjekicenave këtu, kam dëgjuë në studime. Mësë u bafsh drëndafil me dhonë erë, mësë u bafsh drëndafil me të marë erë të mirë dikush, bile më subon therë me shpu tjetër kantë.
Se ndrënda filla ka edhe gjema, therën të ka. Mos u bash ndrënda fill me të marë erë të mirë të ju dikush, mos mësh mu ba, bile mos u bon therë me shpu dikant. Husnë khalika. Dhe e katërta, ifëtun fi ta'me. Mos jeto vetëm me ha, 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 ha. Mos jeto vetëm me hangër. Mos jetoni vetëm me hangër. Për hani, për me adhuru Allahun. Për me ndërtu këtë dynja. Edhe për me zhvillu e shtetin. Jo me vjedh për me hangër. Mu munu e për me zhvillu e. Sepse je i krijuam jo me hangër për me punu dhe vepru e me zhvillu. Pra, me një fjalë ne për mbledhim me adhuru e Allahun në ndërtim, në adhurim, në shëqri, në zhvillim, në shëndësi, në, pika, pika. Këto majnë ment, nëse i kia Allahit fërcoft, nëse nuk i kia ishalla Allahit i mundëson mi fitua, e para fjallën e drejtë më sërën kur, e dyta amanitin ruje, e treta moralin, fjallën e mirë, fisjelgjën e mirë dhe e katërta, mos jeto për me u ushqyje, se dikush jeton për me u ushqyje. Vallahi, Allahu ka falë kafshën, lopa vetëm hanë, vetëm hanë lopa, gjithë ditë në livad vetëm hanë, në grashtë vetëm hanë, mirë pa ajo nuk ka qëllim, ajo është kafshë, e kurdisur është, e hanë bari, ta që ty e tamël, e ti është djathet lyën e gjize, indyre, maze, kashkavale, hanë barë, subhane ke jarab, se maruan një fabrik me shtrydhat barin e me bo tomël, pra dhe një teknologji. Jo, teknologjia Allahut e han lopa ngoj, e që tomël ti të një mërë shka dush prej saj, e qka ingel i del ple, e prap e plehnojmë livadhin, e rritet livadhi edhe ma mirë. Subhane ke Europë. Inshallah folim për këto gjëra gjërësisht. Jam në këto 10 ditët e Dhulhijhës, që më të vërtet duhet me kenë aktiv. Allah i në bënd aktiv. Po unë ju tregova juve edhe një javë që kaloj, pra sëtë një javë, kush e interesuam për kurbana, po për para më ardhë, jo natën e kurbanit më ardhë, hoxhë kam një kurban, jo për para, që t'ju qejmë edhe vllaznive tonë në Shqipëri. Kurbana, inshallah. Ata kemi folë me ta, ata atje i presin, veç në lekt parët, ja u qëjmë, ata i presin atje, inshallah, utala, edhe ju shqenë fukarat e tyne për arsye se, më të vërtet, unë jam të shku regullisht atje, më të vërtet, këm pa fukaralek bolë të madhë. Allah i në fërcoft, e na tash në kartë koha se, qashtu në sunduan forcat e egra, atë në tonë kufinit. S'kemi në tonë kufinit, me vlaznit kur të vesh kufit ka hëngër dreqi. Me vlaun, kur të veshtë kufi, ka marë drini. Ardhje më pyti një Gjerman, e po hartën e shqiptarve. Tha, këtë ide, tha ti kiti, mu. Po, dhe ju interesoj ke Shqipëria etnike. Këtë ide, tha ti keti, tha shpo. Mandoj, në bisede si për, tha shju, kur u bashkuat Gjermania, ta u gëzuat, tha shumë. Thash edhe na jemi gëzuar për juve, se i një konë popull i drejt, punëtor i drejt edhe na ja kemi pa hajrin, kemi punua, kemi fituaj, kemi zhvillua, kemi kursyje, roga kemi marë, sot atëherë penzit i marin prej Gjermanie që kanë punua, a këtu kush ka punu 40 vjetë penzi, shkavje ka fshin i penzin. O konë popull i drejt, thash ju kur i një bashkua, na jena gëzua. A na kur të gëzona, kur të bashkona, thash kam u gëzua ma shumë, ma bani. Me gisht. Thash edhe na kemi një gisht. E propagandova për dëkëntësh. O musliman, ngone Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam që ka pëthët. Bini salavat njëherë kretët. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ky met i madhë vallahi jemi, velhamdulillah. Në një hadith, që transmeton imami Tirmidhi. Thot ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, idha faalet ummeti 15 khasleten, halle bihel bela, ummeti jam, si ti bonje 15 këqia,
Ymeti jam si ti bënje, inshallah se bëjmë asnjë, si ti bënje 15 këqija, e ka meritua azabin. Inshallah si bëjmë ja Rabbi. Edhe këto po duam të thonë, kshu në kushkini kësit këqija me gume. Tobe istighfar. Këto 10 ditë të ibadet, tesbi, sadak, emanet, fjalë të mirë, fjalë drejt, sjellje të mirë. E para i kanë thonë, kush janë ato 15 atë ja Resulallah? Ka thonë e para, i dha kanë el magna muduala. Nëse ju bjerë, pasunia qeveritarëve ndorë. E ata tani lujnë me tonë shkadojnë, pa kontrolë. Një, e dyta, vol emanetu magnema, me emanetin që duhet për e populatës me rujt emanetin që tonë që folëm, magnema, emanet së këqyren, vetëm këqyrë pasoni për vetë. Dë. E treta, o zeketu magrema, zeqat kush ka pasoni, në vend se me dhonë pi qefit, i do këtë me dhonë dënim, më ka dënu feja. Garama, magrema, tre, e katërta, njeri kur i bën i taat gruës vetë në punë të këqia. Gruja ngohet, ama ngohet ku ka vendin, për çka ka vendin. Jo gjithë kund. Subhanallah. I shkon ko të bëni Israilve një grua. Një grua. I ka thonë Musës alayhi salatu wassalam, o Musa, masi po folish ti me Zotin, lutjo Allahut xhalla xhelaluhu, le të më jepë mu një dele ta mjeli, kam qef një dele me pas ta mjeli me pi tomël. Ka thonë ani pi lutna, i lut Allahut xhalla xhelaluhu, Zotit Musa, ju lut Allahut xhalla xhelaluhu, filanja, filan gruja po talip o Allah një dele me mjel. Allah i thot po, ja japi une një dele, ja boj risk, ja boj në fak. Po me kusht, le ta boje një dua ajo gruja. Qfar dua? Ne të thot e ja Allah, me dua, le të qoj e duart, bon dua, me të abon asip ty një dele, ama këshi këston, dhe asaj gruës këshi dy dele. Ti pëllipish një dele, po, peke, Allah i pëta jep, a më bën dua, ja Allah, edhe këjshi kësë teme, dy dele. Ja, tha, pra ma si qashtu ko ka sharti, une jo, se jo, asa jo, jo, s'po bëjnë dua ashtë. Far hasedi, eh? Unë s'po duhe, ti bare jo, une jo, a ma dhe ti jo. Subhane ke jarëpë. Kur ka ardhë në pushtet Omer ibn Abdulazizi, qaj njeri për 2 vjetë që ka, Allah ja ka që pasunin e madhe, a dini kur e ka marrë pushtetin dorë, që ka thonë? Ka ardhë të shpia vetë, më ka në thejtë sa tonë që të fjallë ti njën. Ishala i njën, se këto në interneti që esim, na? Ishala i njën. Po edhe kur të njën, ave hi që këti budalës që ka përfolë të të. E ka marrë pushtetin dorë, Omer ibn Abdulaziz, ja? Edhe ka arë të shpia, për i thotë gruës vetë, oj grua, urdhno o burë, Allahi më ka sprovua, urdhno burë me qka hajrë, tha më kanë zgjedhë me konë khalife i muslimanëve, po ani për hajrë koftë, e tha masi kështu koka, tash kam sprovë, sa fukarat kanë me hongre me pitashë, se në pyytje është, politika në pyytje me bërë rahat popullin, jo me bërë rahat vetin, në kërrat mira, në lezet leqe. Tha i gru, në ta martë mendja pra pisodit me jetu fukara unë që shkom me jetue, e vazhdojmë jetën, mës ta martë mendja pisod për dahëna, për të lëshoj, për të shkonurizoj, divorcë për t'japë. E gruja nërmalë o kone menç me mirë, jo ka thonë burë, kam me qëndruë me ty në fukara lëkë.
A dini një dit që ju kalzova një kalavesh rrushi që se në ka hangër? Khalifatul Muslimin, cili kryetar sot i partijës politike si ka dy grosh në gjep për një kalavesh rrush. Cili? Fshin! Fshin, a i po kalzon, kini me pa kërë dvi une. Na kujto që kretë rrugët autostrada si në Tokio kanë mi bo. Edhe kretë ka 2.000 euro rrok e ka 3.000 euro penzi. Po popli qenë ka qështu. Allah i udhëzoft poplin edhe qeveritaret. Allah i na i udhëzoft udhëhecat edhe neve, ja Rabbel Alamin. Oj grue, a do të knaqesh me mua në fukarallëk? Apo pisot pëndohena? Kume e gjithë një udhëhecë qështu? Allah i imetit jasjall tja Rabbi një udhëhecë. Allah i veç jasjall tja Rabbi. Indëgjova do fjalë të mira, më erdhi shumë mirë Recep Tayyip Erdogani, kryeministri i Turkisë, kishte apeluar që të shtohet numri i popullatës, jo më nejtë me një fëmije me dy. A i veti ka tre, po jo më shumë. E përpara na, shqiptarët këtu në Kosovë, popullata janë kretë, kosovarët, jo shetë shqiptarët, mështë në keqë kuptojnë shqiptarët për popullata tjetër për nacionalistë, se nuk jem nacionalistë. Mirë po, qa që jenë konë i meti i marë edhe i mirë, ishin konë disa vlazën, e krete këshin pas a detë mi, pas ka 7-18 fmi. Plot fmi. Mirë po, njënin prej aty në vlazënive kishmet me 12. Si ka dhonë zoti 7-18, edhe një ditë po e pyytin atë madhin e tyne, si jeni, ku jeni, janë e këne, valahi mirë jam i kretë, mashallah, po qatë lajnë madhë vogël se kemi dishka në Terezi. Hajri shalla, pëse shkat keqen ka, po që e valla, si ka dhonë zoti ma shumë se 12. Që të gajle këshin pas. Që e valla, tha zoti nuk i ka dhonë ma shumë se 12 fëmi. Inshallah, Allahu Gjelle Gjelaluhu, nashton edhe neve si ummet, ja Rabbel Alamin. Po vazhdojmë hadithin, mas i kemi edhe pak. E katërta, nëse i meti jemi bën 15, gjera e meriton azabin. Allah i na pështoft. E para ke, e katërta ke, me i bën i ta atë gruës, vend e pa vend. Gruja ka vendin e vetë. Gruja mundet me të prish me babë dhe me nonë, dhe ato të adinja. Mas 20 vjetëve, mas 25 vjetëve, mas 30 vjetëve që të martosh, vjen edhe të kalzën kush o baba jute dhe kush në jute. Do shmi thonë, e begru e shëqyr që të mora, e më njoftove me prindet e mi, se si kom pas njoft, që 30 vjetë qëfar i kam. Shtu thonë ju. E boni ta atë gruën e vetë, wa akka umma, e nënën e vetë, i thëtë, pak ma në djahtë, se na jemi të hetë shpetë. Se respekton nënën. Keni kujdes? Kujdes, kujdes, kujdes ndaj prindve, e veçanarisht ndaj nënave. Kujdes, kujdes, kujdes. Mandej, e gjashta, e respekton shokun e vetë. Për shokun e vetë është në gjendjen 12 natës muqu, e mnjohëm 2 natës. Uve gjefa e bahu, kurse babën e vetë mi thonë një sentë, ja përshërish sahati sa është, i thëtë, me njëherë. Je kalëzën babës sahati. Thëmë, subhanallah, e respekton shokun e vetë, e babën e vetë nuk e respekton. Prej shajjeve të këshijat kiametit. Mandej, wartafatil asuatu fil mesajit. Në vend se në gjami me lexua Kur'an me bo tesbi, zhvillohet muhabeti kotë, ngritët zoni. Në vend se në gjami, po pse ka ardhë kështu zemani, sepse unë e juve nuk po ju kritikoj, mës merë një përkeq tash, sa prej gjematit te me lexojnë Kur'anin original? Sa vetë din lexoj Kur'an? Ato e dinit e gjithë sa përqind. Mirë, po mës mujshit me lexu Kur'an, bani të ube istikfar, të sbi istikfar, e në këni. Mandej, o kjane zaimul kaumi ardheluhum, bëhë të theqë si i metit, ajkë që s'ka fijet burnis.
E dele fol, i meti kështu në popli, kështu në popli, ha? A kur far burri sënsht, që ato shkojnë e zgjellin, ti duhet më ka në theqë si janë. Mandej, e një mdheta më duke të shështë. Wa ukri me regjull me khafet e shërri, e bojnë njerin respekt dhe nderim, e bojnë sajgi, pse i tutën shërrit ti, jo që e dojnë kështu. Po kur të vjen aje në komen të menoje, peke, lepe, kretjen të jabo, pse i tutën shërrit ti, hej, a di shku shështë kë, hej, hej. Ai frinhët e zgjenohët, kujtojnë që për e bon nderim dikush e respekt, a nuk e din që për e respektojnë, pse për i tutën shërrit ti, Allah i narujt prej shërrit, prej njerëzve dhe prej gjinove. Mandej, e 12-ta, shuribet il khumur, alkoholi pihet, që shpeshini vetë më alkohol. Përshkësh në pomp të benzines, si me shkuen në pomp të alkoholit, ma shumë raki i kam randa, ka një herë e kam shelë atë pomp, për në skom, po thëtë benzin. E kam shelë, po me rakia ka, po ato kam, se prëdhim vendora jo, mala krusha. Po thëmë mala krusha me qëllimi, krusha vogël. Pse? Se rakia është e shkive, sa e muslimanve. Apo pajtoheni ju? Alkoholi është shkive. Shkijet ne kanë bo tërbije populatën tonë me pi haramin. Për qashtu për thëmë mala krusha. Ose qështë i thëjnë ati veliki podrum në Ravec. I kanë mshelë si mjetë, kanë mjetë pëdru, rrushnet, kanë mjetë rrethit Ravecit pashit. Në përvneshtë, se s'kanë punu e vonë, janë mshelë, rrushi s'ka pas kvalitet mirë, dhe t'jesim si vjetë pa venë, po qka me bo? Mandej vjen e 13-ta, lupsil harir, veshja e mëndafshit në ymet, e 14-ta, shkojnë mas muzikës me t'madhe, femnat i shplojnë, këcen veç me kësi, vallahi moja tash është qajoja kur. Kretë Kosova u bonë kongëtare. Kretë femna tona u bonë kongëtare. Dishe trupin culak edhe dele kno. O ku je Adem Jashari, hajde bac kape kape. Hora, po që ditëm edhe të martuëm, gruën, shëlen, që ashtu, culak kretë mi dalë poplit me ekspozue gjymtyrë të trupit. Muknoq të tjerit piraki, a i si cili që i piraki, me shka janë gjerëf një ata që rinë ati. A një ata kur bohën ata dëjutha, dëjuzi thëjnë edhe turqe, dëjutha rapë që ata vetë konktarët me zveti, ketë shpluët gratë një një qetrit, ketë të ja kap një qetit të bon vale, harami i madhati. Pse? Si cili këshyrën qetrit që shmja në gjitë. Shkujtuhet. Sa aso që ashtu shejtonia? Shejtonia ka shti me bon zina me vladin e vetë. Babën. Vlaun me motrën e vetë. Edhe djalin me nënën e vetë. E ju këm kalzua. Që si të burgosur. Kemi në Dubravë të Kosovës. Që ti kategorisë, që ti lojit. Allah i nëjruj të nderin dhe karakterin tonë, ja Rabbi. Dhe 15-ta, wala anë akhiru hadhihil umma, au wala ha. Ky ymet ka filimin edhe ka mbarimin. Filimi i këty ymetit është Resulullahi me ashabët e vetë. E mbarimi i këty ymetit ne jemi. Po thot, e 15-ta, fundi i këty ymetit i mallkon fillimin e këtij umetit. As po ne ish sot që po e mallkojnë Ebu Bekrin, Umerin, Osmanin, sahabët e Resulullahit po e mallkojnë. Ata të cilët pejgamberi ju ka kallëzuar myshde xhennet, xhennet, xhennet. E qëllët tash qëshit shejtani e qëshit fliçtani e mallkon fillimin e këti imetit ashabët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, që ka përësit pejgamberi për e vdekjes ka thonë, ashabi, ashabi, ashab të mi, ashab të mi, me cilin të kapën e jenin rrugë drejt, sepse janë si yjtë në qilë. Allahin a i dashuroft edhe ashabët e Resulullahit
sallallahu aleyhi wasallam. Të ndëruar musliman, inshallah vazhdojmë më te tjetër dit me izëm të Allahut Gjelle Gjelalu, tjetër kohë, tjetër javë, me qëllim se të afrohemi me diturin, të afrohemi me njohurin e dinit madh të Allahut Gjelle Gjelalu. Akulu kauli hadha ve estagfirullah li ve lekum, thoni estagfirullah, lut një Allahut prej gabimeve që po bajmë, gjdo dit po i bajmë, Allah i na i falë gabimet, akulu kauli hadha ve estagfirullah li ve lekum. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sejidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi e gjmein. Masi që jemi para kurbanit, gjumon tjetër s'kemi për me folë për kurban, po po ju lani porosi të gjithve, jep një rëndësi kurbanit. E kanë pyetur Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, çka është kurbani, ka spjegu pejgamberi, kurbani është sunneti i babës tem Ibrahimit, babë i shumë pejgamberve, sunneti Ibrahimit alayhi salatu wassalam. I kanë thonë, ja Resulallah, po na çka kemi punë me kurbanin? Ka thonë, po çdo kime që ka delja, ose lopa, devja, a çka se va pa i që pret kurban. Lini do gjona ma në kësën, e prejnë kurbanin. Se dikush shumë shpet po din me gjiku për veti, ku mi marna, me një randi, po paracitet artist, mish, për e vlat tu, bismillah, Allahu Ekber, le duhanin, le qalamin, vallahi me ju thonë drejten, po foli prej shpis teme, e vladet me i këshyr, se cili ka ble, planika ka 60 euro, 50 euro, 60 euro, e 8-9-100 euro, që si këput, për ju thonë planika. Që kur për i vjedhin këtu të në, ka një herë në gjami, po kajnë fëmija, se 100 euro ja ke vle planika, e kurban me bismillah, Allahu Ekber, si e në gjendje me ju prej, e po dhush ku me marë, o, më së tutë, se si a ja pishkuj, e vladve tu preju. E ndash zoti një fije bujari, një fije gjëmërtlek, qoja një fukaras, e qoja një këjshis, e qoja një akrabas, Allahu Gjelle Gjelaluhu të ndihmoft. Oja ishe ka thonë, urnoja Resulallah, ka thonë, eja prej kurbanin, ja Resulallah ka thonë, une si femën, smuj me prej, ka thonë, ani eja pra shihe kur ta prejim, se hala para gjaku i kurbanit në tokë, sa pika gjaku ka, ty të falën qatë gjunahe. Allah i na bëft nasip me prej gjithë kurban, pra ndë i bënë në njetin kështu, jo planika e planinka, po ku diun, se dy par planika bëjnë një kurban, e që ato të shtrajt atë kokan ka 100-110 euro, 120 euro, se unë kur si këm blej ato, mirë për një kurban, një par kundra, dhe ato kur të vishtu për bajram, po më svinim bajram ma si këpuc të reja, se na për thona ma but, ti ndrojnë, Jo, s'ti ndrojnë, dhe i ka paja, ka vunësit, ti vjedhin, se vjen hajni, na tu falë, tu a i fshin atë e bosht, e ti një kurban me elon kundra, e pa prej kurban pa derd, gjak, nëmën të Allahut, bismillah, Allahu Ekber, inë Allahe ve me lajket e hu ju sallu në alën nëbi, ja ju helledhina amin, unë sallu aleyhi ve sellimu të slima, Allahume salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed, kema sallit ala Ibrahim ve ala Ali Ibrahim, ve barik ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed, kema barikt ala Ibrahim ve ala Ali Ibrahim, ve fil alemine inneke hamidun mecid, Allahume ansuril islame vel muslimin, Allahume izzel islame vel muslimin, Allahume ali kelimeteyi haqqi ve din ya rabbel alemin, Allahume arinel haqqa haqqan ve rzukne tiba'a, ورنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا وسيئات اعمالنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا عسر ان الانسان